Allahun e falemdrojmë, prej ti falje dhe ndim dhe rahmet kërkojmë. Allahun e falemdrojmë që na ka udhëzu në islam, na ka dhënë një jetë dhe shnet me jetu në Ramazan e me agjeru këtë mujtë Ramazanit e me lexu Kur'an e me bo ibadet e lusim Allahun që Allahu adhurimet tona t'i pranon. Salavat i dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjitha tynve që e ndjekin rrugën e islamit deri në ditën e kiametit. Besimtarë të nderuar, Allahu në Kur'anin familar e ka zbrit komplet Kur'anin udhërrëfys për njerëz e devotshëm. Në Kur'an ka urdhna dhe ka ndalesa. Dhe një pjesë në Kur'an ka që Allahu Azza wa Jall i tregon ndodhit më të mira të historisë së njerëzimit. Dhe thot Allahu në Kur'an, nahnu ne kussu alejke ahsan el kasas, ne do t'ju tregojmë juve ndodhit ngjarjet më të mira që kanë ndodhur. Ne e dim historinë e Jusufit a.s., ne e dim historinë e Ibrahimit a.s., ne e dim historinë e Musës a.s., por dikush e din si përfatësisht, dikush e din pak më gjënësisht, dikush kanë zjerë disa dobi nga këto ndodhi që kanë ndodhë, që Allahu i përshkru në Kur'an, dhe këto nuk janë rastësisht, po duhet me nxjerrë në mësime. Edhe një ndodhi ka ndodhë në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, një luftë prej luftave të para të islamit, që ne e kemi ndëgjuar që e ka emnin lufta e Bedrit. Dhe kjo ka qenë lufta e parë. Edhe këtë luftë, Allahu pe përmenë Kur'an. Dhe të luftat nuk ndalen asë njëherë deri në ditën e kiametit. Disa nga tjetarë thënë ka luft ekonomike, ka luft teritoriale dhe ka luft ideologike ose fetare. E ajo që ka është më e rëndësishmja se këtë këto tjera të binë tokën se në merë me vete, e asë madhin që e pasëron nga lufta se në merë me vete, më me vete e merë për atë qka e ke pasë qëllimin për me ngritë fjallin Allah. Prandaj lufta në emër të Zotit për me qenë fjallin Allahot më e larta, dhe pikësinimi i luftës në islam, si pas regullave dhe kriterëve fetare, ka qenë imponim i zulumqarve dhe atynve që s'kam besu në një shmërinë Allahot. Prandaj edhe kjo luftë ka ndodhë në vitin e dytë të hijretit, në vitin e dytë të hijretit, pasi që muslimant u torturun dhe ju banë shumë zullon mushrikin të pejgamberit a.s., u detyrun me bo hijret prej Mekës në Medinë. Dhe ta përmendi vetëm raportin e shkurt një analizës së luftës, pastaj dhe të nxjerrim disa nga dobit edhe ato fetare, edhe ato ushtarake se si kanë vepruar ato burrat e parë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Komandanti suprem në anën e muslimanëve që ju imponu shkak ishte karavani e Ebu Sufjanit i cili ardhte prej Shamit dhe ai ishte menimi dhe dhe me madhë. Bedri, si pozit geografike, është 200 afër 200 km prej Medinës, mes Mekës, anën e detit. Edhe duke arën nga Shami, e ndronë kahjen në Bedr, edhe aty është fush beteja, prandaj edhe lufta e emrit që e ka marë këtu në Bedr, lufta e Bedrit, e ka emrin përshkak vendit që ka ndodhë aty. Disa nga historianë dhe ulemaja thojnë se kjo luftë ka edhe emrin dita e Furkanit. Çka është Furkan? Ajo që është dallu e vërtet apo i padvërtetës, se ka pas shumë dëshmi që në këtë ditë ka dalë në shesh haku dhe vërteta dhe është një los batili dhe e pavërteta. Pasi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte me sahabët në Medinë, kishin ensar dhe muhaxhir, edhe e murë mendimin nga dy palët, edhe vazhdimisht marrë ke konsultime. Mirë po komandant kryesor në këtë luft ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ishte Hamza radiallahu anhu. Pastaj ishte Ebu Bekri radiallahu anhu.
ishte Omeri radiallahu anhu dhe Aliu radiallahu anhu. Ndërsa nga ana e mushrikinve ishin kryet e zullumqarve më të mëdhej, si që ishte Ebu Gjehli, komandanti mushrikinve, Udbe ibn Rebi dhe Umeje ibn Khalef, a i cili e torturon të Bilalin radiallahu anhu. Kur të flasish për lutë, vazhdime ishte matë fuqien, super fuqin, sot është Amerika, krejt dynjaja din se sa aeroplana ushtara ka, sa ushtri ka, sa armatim ka, sa financa ka, krejt dijet, sa i ka Rusia, sa i ka Kina, edhe i demonstrojnë forcat e tyre. Edhe në këtë luft, forca ushtarake ka qenë dikun numri i ushtarve, thuhet si pas historianve, ka qenë prej 315 derin 317 apo 320. Në dhe të numri muslimanve, pjesmarës në luftën e Bedrit, kanë qenë dikun 317 si pas shumicës djetarve. Ndërsa në anën e ujditarve ka qenë 950 deri afër 1000. Kalorës si mjetë, atër s'ka pas tenka dhe armatimu ushtarak, në të armatim të ranë, po kanë qenë kuajt, mjetë, lufte, kanë qenë devet, nga ana e pejgamberit sa tëm ka qenë vetëm dy kuajt, dy kalorës. Ndërsa në anën e idhujtarëve, mushrikinëve, ka qenë, thuhet, prej 100 deri në 200 kuajt. Rezultati i luftës, jam të dhënë në raport detal në pika të shkurta, pastaj do të ndalemi në çdo detal, pse historiant, pse pejgamberi, pse Allahu i ka përmend këtë ndodhin Kur'an, dhe çka përfitojmë na nga kjo luftë para 1400 vjetëve. Funi i rezimeja kësaj lufte, me dhuntin Allahut fitun muslimant, 14 shehida ram prej muslimanve, prej tynve 8 ensar dhe 6 muhajir. 6 të Mekës, 6 dhe në thot ishin të Mekës, dhe Medineri ishin 8. Ndërsa nga idhujtarët ishin 70 të cilët ranë, dhe në thot u vranë në këtë luftë, dhe 70 u zënë në robë. Fitore ishte drastike shumë e madhe, po parametrat e ushtrijës, 301-3, 100 deri në 200 me kuajt, dhe me 2 ishte shumë diferenca e madhe, ndërsa fitore ishte shumë e madhe. Arsyja se këtu ishte qëllimi i ngritjes fjalës Allahut. Nuk ishte dëshirë e pejgamberit dhe muslimanëve me luftu, por ishte imponim i zollumit vazhdueshëm, kontinuitetit vazhdueshëm 12 vjetë me radhë duke i bë presion pejgamberit dhe shokëve të Muhamedit alayhisalam. I prekën në fe, i prekën në pasuri, i torturun dhe i banën hijret prej Mekës në Medinë, edhe vitin e dytë fillun mu forcu muslimant, ata fillun edhe mu pregadit dhe në tëtë mi bo dam muslimant. Muslimani dhe qëllimi i luftës duke me pas parasysh nuk është derdhja e gjakut i njeriut. Qëllimi i luftës është qëllimi i parë dhe i fundit është ngritja fjalës Zotit. Edhe çdo kush i cili ka tjetër qëllim, ajo luftë nuk shpërblehet e Zotit. Prandaj, qëllimi i luftës nuk është as derdhja e gjakut, as zollumi, as marrja në përkon e nderit të dikujt. Por është qëllimi i ngritjes fjalës Allahut. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka parosit, la të të mannau liqa al adu, më skërka, qka? Takim me armikun, fejda lëkitu mu, po në qofse e takon dhe të vjena i më prak derës, ashtë dushmenejt dhe mi në nëqmu dhe mi u pështru, fethbutu ose fosbiru, për qëndraho dhe banë sabër. E kjo është adhurim, kjo është ibadet. Prandaj sahabët i thanë, ja Rasulullah, për në bojnë zulum, për në bojnë ketë, për në bojnë atë, gjihad, jo, deri kur zbritja jeti i Kur'anit, edhe që i tregoj regullat dhe vlerën e gjihadit. Prandaj sot njerëzit kur ta përmendin termin e gjihadit, nënçmohen se mendojnë se muslimanët bajnë zullum dynjat. Edhe sot, atëherë ka pasë lufta, por luftat kanë qenë me kritere, kanë qenë me disciplina, me regullë. Sot, edhe luftat janë të përzime, prekin aty ku zduhet, edhe në granim, edhe në fëmi, edhe vrasin. Prandaj porosia e pare për nga mere, sa në ka thonë muslimani gradë, as pleqt e as fëmit. Sot, mas shumë ti fëmit e muslimanve vdesin, prej granatave të kujna, që atinve shka s'kan shahadet.
Sot na agjerojmë edhe nina e zonin, edhe hana dhe pina, ama dikush çka i bjen granata, për çka sa i ska imam, edhe nuk i dhem atina gjak i muslimanve që derdhet me padrejtësi që derdhet. E prandaj, islami, si disciplin, për nga mera e sami ka eduku sahabët, mas mi vra as gratë, as fmit, edhe as pleq që nuk jem kanë pjesmarës në luft, të pa mund shumë që jem kanë. Për çka? Ata që kanë dalë më të luftu, luftaje. O, çka në të folë, na? Ne në të folë për një disciplin që ka zbrit në Kur'an dhe që na ka të regu për nga mera e sami dhe luftat nuk nalën as njëherë. Por luft në çka? Ne e mund të kujna? Ne mund të flamurit, ne mund të kombit, ne mund të partijes, ne mund të interesit, ne mund të rezillëkit, ne mund të kësajna, ne mund të asajna. Lufta bat për me mbrojt dinin e Allahot, për me mbrojt nderin dhe me mbrojt vatanin. Se dan që këtë vatan jetojnë dhe duhet me mbrojt, edhe kanë dalë burrat tonë e kanë rujt, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni. Por nisem në emër të Allahot, prandaj luftat nuk ndalen asnjëherë deri në ditën e kiametit, po ka kritere se si duhet të respektohen urdhat. Disa dobi ushtarake që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, se Allahu azza wa jall nuk ja u bani farz jihadin muslimanëve as vitin e parë e as dytë as tretë, po ja bani në vitin e dytë hijretit. Arsyeja pse? Se Allahu nuk e don luftën. Muslimani nuk duhet me dash luftën. Po ju imponu deri sa u formun kushtet dhe u shtu zullumi, atër Allahu i zbritja jetët dhe kriteret e gjihadit se si duhet luftohet armiku. Dhe pse erë në fuqi i kjo urdhën i Zotit, kjo është shumë rëndësi, dhe gjanë me vëmendje. E para është, bejanul haq vë davat unë lehi bi hikmetin vë rrifq. Ato e tregun urëcijën, i thirën njerëzit në fetë Zotit, edhe qëllimi i ekzistencës njerit është me besu Zotin, masanena me thirë në atë qka beson, edhe ato janë nalëshin këtë drejt, edhe këto një prej pikave, pse luftun musliman në kunder jo muslimanve, përshka këse jo mohun ose ju ndalën të drejtat e thirës në një shmërin e Allahot subhanu tërë. E dyta, dynjaja është në sprova, e një prej sprovave është lufta. E në luft çka duhet me bë, në luft për me thirrën rrugt Allah duhet sabër me bë. Edhe sahabët ishin ato që banën 13 vjet sabër. E pasanin çka? Edhe në luft banën sabër, edhe jetuan me sabër, edhe u shpërblin me xhenet që i përmend Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, sebepi i luftës ishte për me thirrën njerëzit në besimin e Allahut, e dyta me bë sabër në ibtilan e Zotit, dhe e treta temyiz an ahli al-batil. Do të thotë mundallu se unë nuk jam sukurtim njësoj. E femen kane mu'mina, në kemen kane fasika, laje së të vunë. Nuk jënë të barabart ata shka e kanë një Allah që e besojnë që meriton, dhe a i shka beson në tresh, në pesh, që këta diurën që i beson në dilën hanë. Pra ndaj, unë e du distancona, valla globalizmi, valla dynjaja, valla demokracia, në nëroj si njërë, por nisen, unë e ndëroj fejën tem dhe besoj fejën tem, dhe fejën tem nuk e shkryun për hatër tanë. Une nuk e shkrin shahadetin tem fejën tënde. Nuk jemi njësoj. Ti që i ki tre zota, ti që beson në dil, ti që beson në bud, unë jam musliman dhe besoj Allahun dhe jemi nënshtru Allahu subhanahu wa taala. Edhe qëllimi i luftës së Bedrit ka qenë për t'i dallu të tjerë, mi thonë se nejna, jetojna, jemi të lindur, jetojna, dhe vdesim për Allahun. Dhe kanë vdekë sahabët për Allahun. Pastaj thotë Allahun Kur'an, thumma inna rabbeke lilladhi hajaru, lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allahu pe përmend Kur'an këta, pse luftuan muslimanët? Ata ishin që i detyruan me bëh hijret, e banën sabër, e u banën ibtila u sprovun, po pastaj banën sabër e Allahu ishte gafurur rahim ndaj këtyre. Dhe fitoria ishte në dorën e muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë luftë e nisi bashkë kryet vet. Allahu i ka zbrit ajet, po i konsultoi sahabët. Allahu thon Kur'an wa shabirun fil amr. Edhe strategjinë e luftës ka pas në bordin e tij këshilltar. Ka pas Hamzën, e ka pas Ebu Bekrin, ka pas tjetrin sahabit që kanë dhënë sugjerime në të thotë për realizimin e luftës ose planin dhe strategjinë e luftës që e kanë bërë. Prandaj edhe pse ka qenë pejgamber, edhe pse Allahu i ka zbrit shpallës, ka thonë ne vajket. Për çka?
është konsultu me sahabët, ka marrë edhe mendimin e tjerë, ka marrë edhe mendimin e ensarve, ka marrë edhe me mendimin e të tjerëve. Prandaj, kër i kanë pyt ensarë, pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, me marrë mendim për tynve, qka ka thonë, qka kanë thonë ensarët? Kanë thonë, ja Rasulullah, nuk kanë, nuk jenë aktivizu me dhonë mendim për çka, se janë të marrë kush familjartë. Ate në konë kushere, në konë dajalar, e ka vra nipi dajen, daja nipi vlavin, vlavin, baba birin, këtë luft, u konë dalimin mes hakit, dëvërtetës dhe të pavërtetës. Ensartë kanë një dhimshmëri se ato janë të ardhë, por na kënë me dalë me avra vlavin ati, kënë me adam me avra babën ati. Para mendaj, qëfar imani kanë pas, kanë thonë, ja Rasulullah, na nuk jena së për popli Musës. Idhëheb enta vë rabbu kefe katila inna hahuna ka idun. O mund shkoti lufta me Allahin tanë, e na përrina në kokër shpinas, na përrina me rivenë. Ensartë kanë thonë, ja Rasulullah, në qofë se ti thu, na hecin, përmi uj, në luft, në zjarë. Dhe dhënë kanë qenë gjendje ga dishmëria. Mirë po deri sa e kanë marë mendimin, dhe të deri sa ka kërku për nga meri mendim, nuk kanë dhënë sahabët. Ensartë, pse? Se e kanë mendu sa të e ndaj Allah, mi gjallar, kushëri. Para mendoj e luft në ku? Në luftën e Bedrit, lufta e parë, mes të vërtetës dhe të pavërtetës. Prandaj, thotë Allahu në Kur'an, prej meseleve, është që njeriu me dhonë maksimumin këtë jetë për Allahun. Në gjanë me mendje, me dhonë maksimumin. Ti që e për dynja maksimumin, atër dush me dhonë për Allahun maksimumin. Se kjo ja vlenë. Se maksimumi i dhanë mësë për Allah, është përblimi bigajri hisab, është përblimi për hershëm gjennet. E qka është ajo maksimumin me dhonë? Ti për punë e jetë mundin e prishë ratë lëkin, fuqin tanë dhe rezikon, punon, malin tanë, edhe në fund, fiton ose s'fiton. Me Allahun zguzon, s'mun është me dalë humbas, asë njëherë, po gjëdherë je fitimtar. E atëherë, u iddu lehum mëstetatu min el kuwa, u amin ribatil khejri, turhibu në vihi adu, Wallahi u adu, vëkum. Bani rezistencë, dheri tash haram ishte rezistencë, tash ishte halal, mi bo rezistencë, me qka? Me atë qka ki mundësi, ato 100 ku alti 2, ato 950 ushtarë ju 300, zbanë më dorëzu muslimani. Edhe dobija e aspektit ushtarak është çka në këtë mesele nuk i ndërzu. Pa e kanë dhënë maksimumin sahabët duke mos e llogaritur kanë rrezikun dhe pasojën e saj. Njani prej mushrikëve thotë Ebu Gjehli po krenohet thotë na ina 950, kenemi shkrin, kenemi myt, kenemi masetru. Njani prej plegjve të atyre thotë ata nuk ishin dalë me luftu. Për shok të pejgamberit e sëra. Ato ishin pak, po nuk ishin dalë me luftu. Ato kishin dalë për me vdek. E ai që ka dalë për me vdek, me dhonë më të shtrenjtën, jetën, pasurien, trupin e ti, mallin e ti. Për çka? Wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Me pasuri dhe me vetvete. Edhe këto kanë shku duke e pa rezultatin se kjo punë e rezultatin e ka barabar me xhenet. Edhe prandaj, ne e përmenim sot mas 1400 vjetëve deri në ditën e kiametit, se kjo ka qenë fitorja e para muslimanëve, ama edhe e funit ka qenë çlirimi i Mekës. Kjo ka qenë dera, kapia e para muslimanëve, që Allahu ja u ka ngritë krenarien, edhe me fjalën Allahu Akbar kanë hecë për para. Të na, ja ka nizë, edhe mu frikë me përmenë këtë ajet, në është edhe namaz, se Allah i ka thonë, më së ta thamë në gjihadin, Allah i ka thonë me bo gjihad, por me kushtë dhe me kriterë, kur ty të bëhet zullum, ti e ki obligim me rujtë fejën tane, e ki obligim me rujtë nderin tanë, e ki obligim me rujtë vatanin tanë, por një sen me standard dhe me kriterë dinit Allahot. Edhe kjo ka ilmë, edhe gjihadi ka ilmë, gjihad pa ilmë nuk është gjihad. Në tekët mu i graj bundukijës, i graj kalashit. Kalashi, gjihadi nuk donë kalash, gjihadi donë bindje para se me ditë me përdor armën. Gjihadi donë ilmë, gjihadi donë bindje për çkam të bom këtë. Mu kam tekë mu ajde gjihadi, sa s'ki ma bërë, ka dalë. Kush atë të thirë ty në këtë punë? A është kjo koha, i ka plëcu standartet, kush të kjo punë apo jo? A ke luftu ti nefsin tanë për këtë gjihata se ke luftu? Prandaj, prej dobive të kësajnë është ti me dhonë maksimumin. Dhe sahabët e kanë dhonë maksimumin për të fituar gjenetin dhe knatësinë Allah subhanahu wa ta'ala. Hikja në kotë luftës. Musliman shkëshin piktu në Kosovë, ato pia ty të ndeti. Ose të kundërtën, luftën e Macedonijës. U kriske lufta në Kumanov, disa shkëshin deti, disa arshin pinë Kosovë, shkëshin Kumanov me luftu. E hikja
në front është tradhtia më e madhe dhe hijaneti më i madh i atij që nuk ka shahadet definitiv. Hikja prej vijës, prej frontit është tradhti, prandaj sahabët nuk kanë hik prej frontit. Po çka? Kanë net besnik. Thot Allahu Kur'an, ja ju helladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfa fala tawalluhum al-adbar. Thot Allahu Kur'an, o ju që keni besuar Allah, kur takoni me armikun mos hikni. Ka urdhun Zoti mos me hik, urdhën imperativi Zotit është. Pse? Se ti që hik e ke tradhtuar Allahun dhe pejgamberin. Ti e ke tradhtuar vendin dhe miletin. Ti e ke tradhtuar edhe vetveten. Dhe sabr wath-thabat inda liqa' al-adu, dhe prej elementeve të aspektit ushtarak është edhe në momentin kur është më nxehtë, më rreziku muslimani duhet me bëhen sabër dhe më kanë i përqendrueshëm. Prandaj e përmendëm fillim se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la të tamanna u liqa ladu, mësë kërkoat takim me armikun. Po kur takohesh, kur të vjen në prag, atërë rruju, feth butu, përqendrohu dhe rrin, dhe në thot, stabil dhe bënë sabër në urnat e Allahot. Trimnia vlezër, në luft, në kohë të rrezikut më të madhë, si që ka qenë sahabët, është imani që dëshmon imanin në kaderin e Allahot, edhe që Allahu të jep të të mëin në lkullub, të zbukuron, të stabilizon zemrën tënde. Prandaj ato burra, edhe pse kam pas pak armatim, edhe pse jenë kanë pak me numër, për kam pas trimni të madhe, dhe trimni atyre përmejnë nësot në gjamia tonë. E atë trimni e kanë arrit me qka? Me bindje ndaj Allahut, edhe me mësimin që e kanë marë nga burri më i madhë, nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kanë besu në kaderin e Allahut, se nuk mund më të ndodhë thirë diçka, përveç atë që ta ka caktuar Allah. Nuk do në thënë se shkon luft dhe vdes. Ka njerë që s'kan shku në luft, kanë vdekë ma shumë. Ka njerë që s'kan shku në vijen frontale, ka zi kompira në mrapa, pa i ka vdekë par para atina në vijen e parë. Pse? Se ka caktuar ma ty me vdekë. Allah, kur thënë, ty vdes. Edhe këto e kanë pas besimin e madhë. Mirë po një kategori e besimtarve, që ka thënë? Falam të këtuluhum, velakin në Allah e katalahum, ve marë mejte, idhe rëmejte, velakin në Allah e rama. Allahu i qenë ndim me laqe, kujna, pengamberit, sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve. Disa të ishin, a e pa unë e gjusha shigjetën dhe i mytësha 2 dhe 3. A i qetërit dhe ke mund shkoj ke shpata shumë let, e umur, thëtë Allahu ja të tërheki vërejtjen, tha, falam të këtuluhum, ju nuk i mbytët, walakin Allah qatalahum, por Allah i mbytja ta, wa ma ramejtë, ti nuk gjujte, walakin Allah rama, por Allah u ka gjujt. Për çka? Wal jubli el mu'minin min hum belan hasana, që Allah ti sëpërëvan me belat mirë. Se kur tojna belana, kitë për të keqë, kjo bela, kjo luft, ka qenë belaja maj mira historisë për nga merit, sallallahu alaihi wasallam. Pse se pja ty ka startu haki, dhe ka marë hujumin dhe nëzgjenu kufit e islami dhe të muslimanve. E prandaj për mi bon tërbija Allahu, dhe ti nuk gjujte, për Allahu ka gjujt. Edhe për mi sëpërëvu, se kush do të banë, do të vepra të mira. Prej begative të Allahu, subhanahu wa ta'ala, është, ajo urtësia se Allahu, urtësia për sekreti Allahu, që Allah i qoj me laqe. Për shka? Për t'i motivizu, për t'i forcu zemrat e besimtarve, për me qenë ma stabil dhe ma të fort në front. Allahu subhanahu wa ta'ala i qoj me laqet në ndim. I qoj me laqet në ndim. Komentatorët e Kuranit kanë thënë, ata i kanë shoqëru sahabët gjatë luftimit. Disa thonë jo, kanë luftu me laqet barabar me to. Disa thonë jo, i kanë bot të zhgji, jo kanë shtu vullnetin dhe bindjen. Me gjithat, ajo ka qenë ndima e Allahut, që i ka dërgu me laqet për të ndimu besimtarve. Fethabitu lëdhina amanu, se ulqi fi kulubin lëdhina keferu rrabë. E pas kësajna, Allahu pëthët, ne qumë me laqet, ama edhe mushrikinve i shtinëm frigën e zemrat e tyre. Pse? Faktori fitores është trimnia dhe faktori humbjes është friga. Allahu në përmjet me laqeve dhe Rabbul Alamin i dashti që muslimanve sahabve ja ushtini burnin dhe trimnin në zemrat e tyre, ndërse ja ushtini frigën, edhe pse ishin ata ushtarakisht më të fortë se muslimanët.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله dhe kjo fitore arsyeja se ata humbën ishte se ata tradhtuan u përçan tradhtuan Allahun dhe pejgamberin ndërsa ata që ndëruan Allahun dhe pejgamberin ishin fitimtar an-nasru bi yadillah wa laqad nasarakum Allahu bi badr wa antum adilla fitoria nuk është merit e fuqijës as ushtarake as njeriu por është fitoria në vetëm në dorën e Allahut subhanahu wa taala por me një kusht en tansurullaha yansurkum nëse e mbroni fen Allahut Allah ju mbron ju edhe këtë burra kanë pas këtë qëllim edhe fitoria ka qenë në dorën e muslimanëve besimtarë nderuar ka shumë mësime që të vijnë nga lufta e Bedrit por Ramazani kjo ditë që është sot dita e 17 e Ramazanit ka qenë kur ka qenë lufta e Bedrit. Edhe ata kanë qenë me agjërim, edhe ata kanë qenë me Kur'an, por nuk i kanë dalë për ta mbrojtur fenë e Zotit. Prandaj prej dobive të luftës së Bedrit është pse është Ramazan nuk ndal ndonjë aktivitet tjetër. Ti bën ibadet dhe agjëron, po bën edhe me punu. Po ti imponohet xhihadi, po i bën edhe xhihad. Po ti imponohet kjo. Çdo sen që është halal në Ramazan do të thotë lejohet. E dyta, gatishmëria e sahabëve për sakrificë. Prej mësimeve të luftës Bedrit është gatishmëria e madhe e sakrificës sahabëve. Prandaj nuk ka xhenet ai që nuk sakrifikon. Ti në dynjë se fiton pa sakrifikuar. Dynjë. Ti mu bën njëri madh dush me sakrifiku, me ngajtë, me bë, për çka? E atëherë me hinën hijen e Allahut, me hinën rahmetin e Zotit, nuk ka mundësi ndryshe pa sakrifikuar. Prej dobive është respekti i komandantit dhe i urnave që i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Krejt urna që i ka dhënë luftën e Bedrit, këti kanë pranuar. Po hoç, a ka dikush që ka dhënë ndonjë urdhën pejgamberi, ndonjë propozim ka pas? Një sahabi i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja rasulullah, a ban me marr një pozicion, këtu është një krye, buran një burim, ne kemi nevojë për ujë. E ka pranuar propozimin. Dhe jënë strehu musliman të qajo pjesë dhe kur kanë arë mushrikin të kanë pon spozitën më të keqe se sa musliman edhe kur vjen njani nga mushrikët me pi uj për me tregu e burnin e ti musliman të momentin e parë që ka bëjnë dhe të vrasin dhe kjo ishte ajo ramja e moralit të mushrikinve se njëshi i tyre ose numri një i tyre ra e Bugjehli u vra dy sahabës skiftera që shtregon Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu erdhen dhe një derë të kishin, vetëm një gajle kishin, e di cilin gajle. Mi a përshkru Ebu Gjehlin. Dhe si skiftera shkun, e mbytën Ebu Gjehlin. Që këtë gajle, pse? Sa ishte armiku dhe zullumqari maj madhë që i bani pengamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ate ishin djemë tri, por një sen, ato ja kishin mësi gjenetit. Ato ishin hizmetin e pengamberit, sallallahu alaihi wasallam. Nuk e lipën një ushtar thjesht, e lipën më të fortin, më të madhin, numër 1, nishin me shku me shkatëru. Për çka? Për çka këtë imani të fortë dhe bindjes për mi dalin së stret pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka shumë sime që dalim, nderimi do të thotë i komandantit ndaj ushtarëve, edhe e kundërta edhe ushtari ndaj komandantit, por dihet kush vetët. Jo se kur në disa luftat tona më shumë komandanta se ushtar dalin. Dihet kush është komandant suprem, dihet kush ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam strategjinë e luftës e ka bërë Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Komandant ka qenë Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Zubair ibn Awam ka qenë komandant i sigurimit, ndërsa komandant e prori i kreçerëve ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ama secili ka pas vazife, shifa? Sikur sot që ka me Qina, edhe atëherë ka pas me Qina. Generali, komandanti suprem i kreçerëve ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E prandaj, edhe në këtë dy luftim Ubejde ibn Harith, Hamza radiallahu anhu, edhe Ali ibn Abi Talib, ishin ata që durin dy luftim, ndërsa Utbe ibn Rabi edhe Shejbe ibn Rabi edhe Walid ibn Utbe, Allahu azza wa jalla mundsoi dhe i poshtroi dhe vdiqën, pse se këto ishin ata që munduan me një los Bilalin, e Ebu Bekrin, e sahabët tjerë, të cilët e pranuan Islamin prej të parë. Prandaj, vlera e pjesëmarrjes së burrave të parë në histori në luftën e Bedrit nuk është njësoj sikur pjesëmarrja në tjetër. Pse këta ishin prej të parëve, diçka ishte shumë e rrezikshme, diçka shumë sakrificë e madhe për të bindur në premtimin e Allahut se ndihma e Allahut do të vjen, shpërblimi i Allahut do të vjen dhe prandaj Allahu i ka privilegjuar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kibarus sahaba janë vlera pjesëmarrësve në këtë
luftë në luftën në betejën e Bedrit. Rëndësia islamit që i ka dhënë robërve, pastaj i zunën në robë, 80 vditëshën prej mushi. 80 ai vrajtën au hakmirën apo çka? Tan kush e mëson? E dini këtë ndodhi me siguri, kush e mëson? Prej 70-ve me mësu shkrim leximin, jam të lirë. Pse e përmeni? Se ilmi është para se gjithësh. Ata dinin shkrim leximin, kjo ishte se pejgamberi nuk ju hakmar atë në. Ka ditë pejgamberi mi vra edhe ata. Për qëllimin nuk ka qenë vrasja dhe derdhja e gjaku dhe kjo e tregon zemërgjensien dhe mëshirën e madhe pejgamberi a.s. ndaj robërve. Migjën e vetë ka pas të lidhë edhe i ka zgjidhë gjithë. Migjën. Për s'ka qenë me zgjidhë migjën e vetë edhe qertë mi pas të lidhë. Jo, krejtë njësin, kejtë njësa jenë dhe tëtë jenë trajtu. Edhe kjo është islami i gjanë, se dikush me nënë se islami është vetëm vrasje, vetëm gjakë, vetëm hakmare, jo. Islami, mbi të gjithash është iman. Islamin është bindje në Allah edhe është me jetu si pas standarteve të Kur'anit dhe të sunetit. Ndërsa ai që thirë në gjihad, duhet mi plëcu kushtet, me pas ilm, edhe mu kanë kushtet dhe të tëtë që lejohet ose se nuk lejohet. Përëndaj edhe pejgamberi Azram e përmenëm disa herë, se nuk ka bë gjihad në vitin e parë as dytë, po deri sa ju ka imponu dhe është bë dhe tëtë padritësia e madhe ndaj muslimanve. Edhe mallëngjimi i madh i muslimanëve prej dobive të luftës Bedrit është s'kan këshir ato. As emën, as komandant lëk, as pasuri. Një gale kanë pas. Mallëngjimi për xhennet, prandaj kanë rrezikuar më të shtrenjtën. E të na njerëzit nuk janë gjendje një punë të vogël për dinë me sakrifiku. Nuk është gjendje namazin me xhamat me fal, nuk është gjendje me agjeru, nuk është gjendje një dinar me dhënë për Allah. Nuk është gjendje me sakrifiku një sen të vogël për Allah. Pse? Se kemi arru destinacionin e xhenetit. E ata kanë dhënë më të shtrenjtën. Prandaj kulmi mas shahadetit, çka është kulmi i imanit, çka është? Por xhihadin Allahu azza wa jalla. Edhe nuk ndalet asnjëherë xhihadi deri në ditën e kiametit. Elusim Allahun e madh që Allahun neve muslimanëve të na ngrit vetë dijen, sfarjer na ngrit imanin, e të na ngrit dijen dhe ta mbron nga zullumçarët që luftohemi për shkak shahadetit. Allahun na bav të fortë. Ta mbrojmë shahadetin deri në moment fundit. Ta mbrojmë deri në moment fundit. Ta mbrojmë fejen deri në moment fundit. Pasha Allahun, kam përmend disa herë, hoxhallar ton për një mesele ka nejtë 8 vjetë në burgë, 10 vjetë në burgë. E prandaj, ai që ka nuk sakrifikon për fej, njëriu ka fej atë sa sakrifikon për fej. E ata kanë sakrifikua, kanë nejtë në burgë, e sahabët kanë donë gjakon, e kanë donë trupin e tëre, e kanë donë pasurin e tëre, për çka? Se na jemi rezultat, bereqet i atyre që kanë sakrifikuar. Prandaj prej duave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte një natë para se mu kanë fushbeteja e luftës, e ngriti durë dhe të o Allah, qofse ti nuk në animon, kush ka më në animon? Qofse musliman sot humbin, atër fitorja kur dhe të vjen e jone? Prandaj Allahu ja plëcoj një prej sebepeve ose ishte Ramazan, edhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja ka pranë gjitha duat, edhe këtë dua ja pranoj edhe dulëm fitimtar. Prandaj më marr një ekspert ushtarak mi thonin kon 950 me 300, këto dy kuala ato 200, a kish fitu? Ju s'ka shanca. Po kjo punë nuk shkon me logjik, po shkon me çka me dhuntin e Allahut. Prandaj fitoria monumen, por si e funit. Fitoria e muslimanëve është afër me një kusht. Ela inna nasrallahi qarib me një kusht. Qofse na e ruajm fen Allahit, fitoria është afër. Qofse na nuk e ruajm fen Allahut, ti je larg fitores, edhe të dynjas edhe të ahiretit. Elusim Zotin e madh që Allahu edhe njëherë t'i runë muslimant, aty që granatohen, granatohen nga armiqt e islamit, Allahu t'i shkatronë atë, ja Rabbel Alamin. Allahu t'a runë gjakin e muslimanve, ja Rabbel Alamin. Allahu t'a runë nderin e muslimanve. Allahu t'i runë e vlatë e tonë. Allahu t'na ngritë neve vedijen tonë, edhe t'luftojmë nefsin tonë, edhe t'luftojmë dhe t'ambrojmë fjallin e Allahu t'la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, dhe kjo është pasuria maj madha me dalë nga kjo dunja duke thonë, لا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله هذا وصلى الله على نبينا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين